Ke Po, ke pasur mundësi të komunikosh me familjarët e tyre, qoftë edhe të tervisit apo të brilantit? Ja për ja, thë po normal që po, ja, mm-hmm. I ja për ja. Javë për javë komunikon me ta. Dhe si është? Javë, normal që i ki javë për javë, se i ki brilanti, i ki dhe ke... Te familjarët e Ervis Martinaj. Po, normal, po. Dhe si është gjëndja dhe situata në familjen e Ervisit? Besoj natyrisht të gjithë të shqetsuar. Normal që me gjithë me që në gjerë në premedje, jo bë këtu, jo bë këtu njën, të një mamë këtë të shëndet, normal që jenë bë, kuptoj e vetë si është familjarët si jenë bë. Asë këtë flitë dhe si gjerë, normal që jenë mërzit. Janë të mërzitur. Unë ja po kurajë. Pavarësisht se ç'thuhet në media, familjarët vet nuk kanë ende asnjë kontakt, se nëse do të kishin një kontakt ose informacion. As informacion, as kontakt, domar, s'ka nisë kontakt. E kuptoj. As kontakt. Ti përveç fotove që ke vendosur në taksi edhe inicialeve apo shprejeve, pa kohë më parë ke gdhëndur edhe, le themi, ke bërë tatuazh edhe inicialet, apo jo? Po, dakord, unë visit e kam bërë tatun këtë dora para... Para dy ditve? Para dy vitve. Okej, të dëgjova keq, po. Brilandi më thoshe shpesh për herë, thoshe, ma bëdhe mu tatuazhin, ma bëdhe mu.